Një peshkaqen është kapur në detin Adriatika për brigjeve të Durrësit me një peshë prej 450 kg dhe gjatësi të paktën 4.5 metra. Si pas peshkatarve, bëhet fjalë për peshkaqenin e bardh, i cili është një specie rallë për ujrat e brigjeve shqiptare. Gjallësa detare u kap nga peshkaregja Çelepia në rreth 130 metra thellësi. 7 ditë më parë, një peshkaqen tigër ra në rrjetat e peshkatarëve dursak, i cili u kap nga peshkaregja Meduza në rreth 120 metër thellësi, në pjesën që njihet si Durrësi i Vjetër, i mbytur në zonën e Surilave. Peshkaqeni i madh i bardh është e vetmja specie e gjallë e gjinisë së tij. Ai është i njohur si një grabitqar shumë i rrezikshëm që mund të sulmojë edhe njerëz. Peshkaqeni i bardh mund të arrijë një gjatësi deri në 6 metër dhe një peshë deri në 2240 kg.